Apo... Jo agent, po nuk është që ata kanë kuptuar shumë mirë antropologjinë tonë, që ne jemi gjithmonë përçar, atë që thamë edhe në pyetjen e parë. E kanë shqiptarët e Shqipërisë, të Maqedonisë të Veriut, të Kosovës, dhe Maqedonasve u intereson jashtëzakonisht kjo për pushtetin e tyre. Por t'ju them diçka, larg gjërave të tjera, larg tezave nacionaliste që ata i kanë aq familjare, Maqedonia e Veriut nën VMRO DPM-n është duke ecur jo keq, qoftë me sistemin e drejtësisë, po sidomos me sistemin ekonomik. Janë vendi i parë i cili kopsiti, jo thjesht firmosjen për të marrë... Si po ecën me shqiptarët, si po ecën drejtat e shqiptarëve. Po i qonë mbrapa më duket drejtat e shqiptarëve. Patjetër, shumë dhe më duket që dhe shqiptarët janë të interesuar. Performancë ekonomike mund të ketë, po nëse ka agenda anti-shqiptare. Kini parasysh diçka, agendën anti-shqiptare një farë mënyre e kanë frymëzuar dhe shqiptarët vetë. Prishtina nga një anë, Tirana nga ana tjetër. Tirana me apatinë e jashtëzakonshme, Zoti Kurti me pjesën e përfshirjes së tij.